Hyrja nga Durrësi për në kryeqytet do tjetë edhe ma e lehtësuar për automjetet, nga kjo e premte u hap edhe tuneli numër 5, i cili bën kalimin e makinave nga Sheshi Shqiponja në drejtim të Astirit. Aktualisht, tunelet e hapura ishin provizore përsa i përket sensit të lëvizjes. Fluksi trafikut që do të vijë nga Durrësi në drejtim të Unazës së Re apo Pallatit me Shigjella do të futet në galerin 5 dhe do dalin në aksin kryesor ku ne ndodhemi dhe pas do vazhdojnë në drejtim të Lodhisë. Fluksi që do të vijë nga autostrada Tiranë-Durrës në drejtim në qendër, zogun e Zi dhe në qendër do të kalojë në mënyrë drejtpërdrejt në nivelin 0 dhe do të vazhdojë në mënyrë drejtvizore pa shkputje, pa ndalime nivel për në drejtim të zogun e Zi. Sikundër dhe dalja nga Tirana në nivelin 0. Rjedha e trafikut, të cilën do të kemi sot, do jetë ajo që do të qëndrojë pra definitive që do të qëndrojë përgjatë gjithë kohës. Ministria Belinda Balluku tha se punimet për këtë vepër publike po ecin me ritme të kënaqshme, ndërsa njoftoi se në këtë nyje do të ngrihet edhe një qendër e menaxhimit të trafikut. Duhet thënë gjithashtu që kjo nyje për shkak të kompleksitetit të saj do ketë edhe një qendër menaxhimit të trafikut. Dhe kjo është shumë e rëndësishme pasi është pjesë e paketave shumë të rëndësishme që ne kemi për sa i përket sigurisë rrugore. Me hapjen edhe të tunelit të fundit në Isheshin Shqiponja, punimet në këtë nyje po shkojnë drejt përfundimit për të përqendruar më së shumti përgjatë Astirit deri tek fabrika e bukës.